Kam që 18 vjeqe që merem me palestër, kam vazhdu Universitetin e Sporteve, kam baru, dhe masterin për fitness. Sportiste, po. Ke qënë sportiste gjithë jetë. Me fitness, që ka është gabim, më digjon dhe Djola se do më komentoj pak. Unë e kam dhe eksperiencë time, ku shkoj në një palestër, instruktorët të ndigjo, do hash këtë atë. Atëherë, jeni ju të certifikuar për të thënë se çfarë ne duhet konsumojmë? Jo, këtë doja të thoja. Ne kemi informacion përgjithshëm, por gjithmonë është fushë tjetër që i takon dikujt që është më i specializuar për këtë pjesë. Atëherë, Djola, si duhet ushqehemi ne kur të fillojmë palestrën? Shiko, fillimisht një person i cili futet në palestër, idealja është trekënd që e quajon, që është personi që do të ushtroj, treneri dhe nutricionisti. Sepse unë duhet të di se sa ushqehet, më falë, sa ushtron ky person, cilat janë ushtrimet specifike që ai bën. Ose ka njerëz që bëjnë vetëm kardio për shembull, ka të tjerë që bëjnë vegla shumë. Varet për çfarë qëllimi shkon. Në fakt, personat është shumë e rëndësishme që të shkojnë tek profesionistët. Sepse dëgjojmë shumë që bëhen gjatë rrugëtimit, po idealja është patjetër që të shkojnë tek persona të cilët janë të certifikuar për të dhënë qoftë këshilla për nutricionin, qoftë për të hartuar regjime ushqimore, qoftë sidomos pjesa e trajnerit të fitnessit është ndër më të rëndësishmet, sepse një ushtrim gabim mund të deformojë dhe të bëjë, domethënë mund të kapë qoftë edhe në një muskull. Ka njerëz që vuajnë nga cervikalia, nga hernia diskalia, kanë probleme me qendrën e shpinës. 80% e njerëzve në palestër, besoj vajza e di që janë out fare. Jo, një pjesë e vogël janë ato që kanë një orë. 80% të kujt, të trajnerëve apo të atyre që shkojnë? Që ushtrohen. Që ushtrohen. Ushtrohen.